I moshuari që u mësoi 1 milion vetëve namazin. Një ngjarje e cila ka ndodhur në Tunizi. Një i moshuar i cili ishte besimtar i përkushtuar, kishte vendosur të takojë një sipërmarrës i cili kishte mijëra punëtorë në fabrikën e tij. Pas takimit me sipërmarrësin, i moshuari kishte filluar t'i fliste rreth besimit islam dhe t'i mësonte namazin udhëheqësit pra këtij sipërmarrësi, këtij drejtori të kësaj firme gjigande. Dhe një ditë të bukur, drejtori i kësaj firme gjigande e pranoi islamin dhe filloi të falte namazin. Ai gradualisht së bashku me këtë të moshuar filloi t'u mësoi namazin edhe menaxherëve, punëtorëve, pastaj ata filluan t'u mësojnë namazin familjeve të tyre dhe i gjithë ai vend, pra rreth 1 milion vetë me familjet e tyre, me fëmijët e tyre, me familjet e tyre, në tërësi pranuan islamin dhe filluan rregullisht faljen e namazit. Pra një i moshuar i cili este me shtag në moshë të thyer arriti të bëjë shkak që miliona njerëz sot ta falin namazin. Prandaj innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Thot Zoti në Kur'an, kur don Allahu për diçka, i thot asaj bëhu, ajo bëhet. Andaj ti bëhu sebepi, bëhu shkaku dhe në dorën e Zotit është udhëzimi.